Juristja Ana Dhamo është emëruar në krye të Drejtorisë Rajonale të Arsimit Parauniversitar Durrës. Ajo ka zëvendësuar në këtë detyrë Valentina Lekën. Ky institucion ka në varësi 12 zyra vendore arsimore. Aktualisht, Ana Dhamo është pedagoge pranë Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu dhe antare e Këshillit Bashkiak Durrës, ndërsa në zgjedhjet e vitit 2017 ishte pjesë e listës së kandidatëve për deputet. Ndërkohë, disa nga zyrat e zyrës vendore arsimore Durrës janë mbyllur pasi disa punonjës kanë rezultuar pozitiv dhe janë karantinuar, ndërsa në asnjë nga shkollat e Durrësit nuk raportohen klasa që kanë kaluar në mësimin online. Gjithsej, në shkolla janë 6 mësues pozitiv të karantinuar dhe nën mjekim. Zyra vendore arsimore Durrës sqaron se mësuesit që rezultojnë pozitiv zëvendësohen duke mos cënuar procesin mësimor. Ndërsa situata në qytetin bregdetar pritet të rëndohet si pasojë e sezonit të shirave, pasi shumë zonës nuk e zhvillojnë mësimin në shkollat e tyre, duke qenë se këto objekte arsimore u dëmtuan nga tërmeti i fundëntorit 2019.